Opozita vijon bojkotin e organeve të kuvendit, por në konferencën e kryetarëve dërgoi këtë të hënë, Jorita Tabakun. Për të kujtuar Edi Ramës se reforma zgjedhore duhet miratohet me konsensus dhe jo me vota individuale. Të bësh ndryshime të njëanshme, që ashtu siç thot Progres Raporti, ashtu siç thot Rodma Epi, duhet patjetër që të jenë konsensuale, ti vetëm i hedh benzinë zjarrit. Unë nuk di që votat shiten e blihen. Unë nuk di që votat gjenden edhe në treg. Nuk di as që votat i fal dikush. Votat vijnë nga një debat me opozitën. Qofse duan që zgjedhjet të kenë një njollë ashtu siç e kishin dhe zgjedhjet e 2021-shit, për ndryshimet njëanshme le të vazhdojnë. Pastaj mos flasim për procesin e integrimit që e kemi prioritet. Për të tejkaluar krizën parlamentare, Tabaku, në cilësinë e kryetares së Komisionit të Integrimit, i ka kërkuar kryetares së kuvendit të nisi negociat me Gezmend Bardhin dhe Bletert Çuçin. I kërkova kryetares kuvendit, ashtu si shtot Progres Raporti, të marrë me njëherë takimet zyrtare formale me kryetarët e grupeve për të zgjidhur ngërçin, dhe i kërkova kryetares së kuvendit që duhet pa tjetër që të dalim për teja saj aurës momentale të pushtetit dhe të shikojmë këtë çështje edhe për procesin e integrimit, po edhe për funksionimin normal parlamentit. Konferenca e kryetarëve miratoi udhërfyesin për Bashkimin Evropian, ku kuvendi merr përsipër të miratoi brenda këtij viti reformën zgjedhore, e po ashtu të zgjedh një avokat të ri popullit. Ky angazhim i socialistëve kërkon dakordsi, qoftë edhe të pjesshme nga disa opozitarë, për të siguruar 84 vota.